mbrëma po ndiqni lajmet orës 20 javë për fillim kryetitujt. Kryeparlamentari Kadri Veseli dhe kryeministri Ramush Haradinaj nuk ju bindën ambasadorët amerikan Philip Kostner për të hequr taksën, megjithatë thanë se ishte takim konstruktiv. 105 minator të Santorgut mbetën gojuar në menjëherë për gati 6 orë për shkak djegjes së trafos, ata shpëtuan pa pasojë, ndonse minatorët më të vjetër në mosh patën vështirësi. Dy shkolla në komunën e Deçanit thyen grevën e zbashkut, ata ftuan nxënësit nëpërmjet rrjeteve sociale për të mbajtur mësim, ndërkohë sindikalistët po ankohen për presionet që po u bën në disa komuna. Qeveria e Kosovës ka vendosur ta privatizojë Telekomin e Kosovës, u tha se ka të interesuar për të bler këtë ndërmarrje, ndërkaq Kontur Global njoftoi se në mars nis ndërtimi termocentralit të ri. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka raportuar për 2 vdekjet pacientëve me gripin e llojit influenca A, sipas tyre pacientët kanë pasur sëmundje kronike dhe nuk kanë qenë të vaksinuar, ata thonë se situata epidemiologjike është nën kontroll. E qysh mos me nxon gjumin në dyshekun më të rehatshëm. Minatorët e Trepçës mbetën të ngujuar sot në Zgafell, ata u detyruan që të qëndronë aty për shkak të djegjes së trafos që e furnizon me rrymë minierën në Stantërk. Cetarët u nxorën pa pasojë, ndërkaq pjesa më e madhe e Mitrovicës mbeti pa rrymë. Zjarri që përfshiu këtë trafo në parkun industrial të Trepçës në Mitrovicë të martën rreth mesditës, për pak sa nuk rezultoi me shumë jetë të humbura në minierën e Stantërgut, që ndodhet 7 kilometra më larg. Kjo pasi ndërprerja rrymës pamundsoi për disa orë funksionimin e ashensorit, që i shpije e nxjerr xhehtarët nga nën toka. Megjithatë, fati ishte në anën e 105 punëtorëve, fal intervenimit të shpejtë. Ata dolën bitok, rreth orës 4 të pasdrekës, shëndoshe mirë. Por situata që përjetuan ishte e rëndë. Një farë stresi, se sopo vanuët, masanej kjo ojri prishet, ventilatori që punon me rrymë, ato qarkullimin e ojrit nuk e bën, vjen të dopsu ojri, ushqim s'kan, vjen ujë, dhe më unë është një far frike, një far panike. Më së vështiri u tha se e patën minatorët më të moshuar, mungesa e rrymës rrezikoi funksionimin e pompave të ujit, që janë vitale për minierën dhe punëtorët e saj. Pasojat të mëdhaja, për momentin në qytetin e Mitrovicës është pa rrymë, gjithashtu edhe miniera, edhe se miniera nuk guzëm e metë asë një minutë që shtojnë pa rrymë, sepse rrezikohen përmbytja minierës, pompat nuk funksionojnë. Kjo situatë ka bërë që sindikalistët të përsërisin kërkesat e tyre për kushte më të mira të punës. Por atë edhe ne po kërkojmë se sindikat, gjithmonë që të bëhet një ligje veçantë për minatorë, se na kemi minatorë në moshën e shtyrë në minierë, që me të vërtetë janë daljet emergjente, por nuk kanë mundësi për shkak të gjendjes fizike që kanë në moshën e shtyrë, nuk kanë mundësi të dalin edhe në kohë nga miniera. Djegja e trafos la parrym gati gjysmën e komunës së Mitrovicës. Rajoni Shalës së Bajgorës ka mbetur pa furnizim. Viktor Buzhala, zëdhënësi ketë, si tha Klan Kosovës me telefon se ekipet e kësaj kompanije janë në teren duke punuar dhe po mundohen që të sigurojnë energji në mënyrë alternative për qytetarët, ndonëse gjasat që të martën të ketë rrymë janë shumë të vogla. Sot nuk ishte dita e kësaj ndërmarrje, e Komisioni Parlamentare ktheu mbrapsht statutin e Trepçës si shoqëri aksionare. Deputetët e refuzuan këtë dokument për shkak të mos harmonizimit të amandamenteve nga qeveria, sindikata dhe bordi ndërmarrjes. Giganti metalurgjik kosovar sërisht ka mbetur pa një statut të definuar. Komisioni Parlamentar për Industri nuk ka miratuar projekt statutin e Trepçës si shoqëri aksionare për shkak të mos harmonizimit të amandamenteve nga qeveria, sindikata dhe bordi i saj. Sipas deputetëve, dokumenti i sjellë të martën nuk ndryshon nga ai paraprak. Ne ta bëm bordi statutin dhe ne ta bjen dhe na miratojmë, po bordi na ka pru statutin e njëjtë me disa shtesa të cilat ta shpret që na me i fut ato me i bëto ndryshime. Mas pari, ndërmarja shoqëria aksionare Trepça, unë sot e kësaj dite nuk e di ndërmarrje publike. Fajtor për këtë nga sindikata po lihet bordi i Trepçës. Kryet këto prolongime dhe kryet këto zhagitje ka fajtor dije që është bordi i Trepçës. Bordi i Trepçës ka ndeshje bashkëpunim me sindikatën.
Kritika ndaj këtij trupi patën edhe deputetët e opozitës. Pse ju nuk e keni marrë përgjegjësinë ose obligimin me e kry detyrën e juaj edhe me e dhënë versionin përfundimtar të propozim statutit i cili do të miratohet në Kuvendin e Kosovës. Ju shumë lutni më nani pak. Na pjenimojmë juve, po edhe ju më nani neve pak. E përfaqësuesit e bordit thanë se miratimi këtij projekt statuti do t'i hapë rrugë Trepçës. Konsiderojmë që shumë rëndësi që procedura të miratohet në Kuvendin e Republikës Kosovës, mu për atë që thash që të vazhdohet me hapat që ceket në leqë për revitalizimin e Trepçës. Derisa deputetja LDK-s Hykmete Bajrami tha se draft statuti për Trepçën e duhet të bëtë nga aksionarët dhe se vetëm atëherë mund t'a votojnë. Një ndërmarje tjetër publike që videot fundi po prodhon humbje duke se qeveria ja gjeti zgjidhjen Telekomin e Kosovës do ta qetë në shitje, e Kontur Global ka njoftuar se punimet në termocentralin e ri do të nisin në muajin mars. 52 milion euro i krijoi humbje brenda një viti. Ky është minusi më i madh i Telekomit që nga viti 2015. Dërkash mesatarisht humbjet i ka 8 milion. Për këtë arsye, Ministria e Zhvillimit Ekonomik propozoi të martën që kjo ndërmarrje të privatizohet. Përgjatë 3 viteve të fundit, humbjet financiare të kësaj ndërmarrje variojnë nga dikur 8 milionë euro në vit në 52 milionë euro në vit në vitin më të keqen. E me propozim të Lukës, qeveria miratoi propozim vendimin për autorizimin e Komisionit Qeveritar për privatizimin e ndërmarrjes publike. Ndërkohë në këtë takim të ekzekutivit pat edhe një lajm të mirë. Ato e dha një investitori huaj. Bernard Haider, ka Kontur Global, tha se punët fillestare të termocentralit Kosova e Re do të fillojnë në mars. Këtë muaj, në fund të janarit, ne do të marrim propozimin final teknik dhe propozimin komercial, ndërsa në shkurt do ta selektojmë cili do të jetë plani ndërtimit. Ministri i Financave Betri Hamza pati një kërkesë për Haider. Presim që me kohë në prezentohet, se cili do t'jetë niveli i garancioneve që ne si shtet jemi detyruar me i dhonë, cili do t'jetë tipi i garancioneve dhe çfarë garancionesh. E për këto detaje, Haider tha se shpejt do ja dërgoj Ministrisë së Financave, derisa i pari ekzekutivit Ramush Haradinaj tha se me këtë investim në energji, pritet që rritja ekonomike të arrij deri në 7%. Edhe një Amerikan tjetër u takua sot gjatë ditës me kryeministin Ramush Haradinaj dhe kryeparlamentarin Kadri Veselin, mirëpo ambasadori Philip Kostner nuk arriti që t'u mbushë mendjen këtyre dy liderëve institucional që të heqin taksën ndaj importit të mallrave nga Serbia. Diplomati amerikan është i kujdesshëm për kohën e takimeve. Pak minuta para orës 12, Philip Kostner erdhi në Kuvendin e Kosovës, ku kishte takim me kryeparlamentarin Kadri Veseli dhe kryeministrin Ramush Haradinaj për të debatuar rreth taksës ndaj produkteve serbe boshnjake. Para se t'ia thot ambasadorit amerikan, Veseli bëri media opinionit se taksa nuk lëviz pa lëvizur Serbia. Por për këtë nuk foli pas takimit më së një orësh ambasadori amerikan. Dërkash, kryeparlamentari u deklarua përmes Facebookut. Ne do të punojmë bashkë që vendimet e institucioneve të Kosovës për procese të rëndësishme të jenë në interes të qytetarëve tanë dhe në koordinim të plot me SBA-t dhe partnerët tjerë ndërkombëtar. Kjo nuk përmendi çështjen e taksës, por për këtë foli kryeministri Ramush Haradinaj pas mbledhjes së qeverisë, i cili tha se ishte takim i mirë, por nuk ka ndryshime sa i përket taksës. E shënuim pra hekin e taksës, edhe për shkak se është sugjerim pra i aladve tonë i Amerikës, po dhe pse e ndërlidhim pra hekin e taksës me një marrëveshje që përfshihen mes Kosovës dhe Serbisë për njohje. Shefi i qeverisë tregoi se ka presione. Janë rrito tensione, këto presione, këtë. Me gjitha të, Haradinaj thotë se duhet të ketë garanci edhe nëse largohet taksa, ashtu si që ka propozuar edhe i komisari për zgjerim, Johannes Hahn. Në bënë më suspendu taksa, e pastaj ajme se t'i panu të verat. Sa të në do të vërpojmë reciprocitetin. Mi po nuk jemi ende aty, pa taksa është në fuqi, ju e dini, ju e pa taksa suspendohet ose anullohet, vetëm e vendim qeverisë. Por kjo po habitet me disa partije politikanë që janë spra absur duke ndryshuar qëndrimin kashi taksës 100% për produktet serbe boshnjake. E isha që janë ligë në për disa partije politike.
E këtu Haradinaj foli edhe për liberalizimin e vizave, ku tha se ky proces është afër, por duke mos përmendur data. Ndërkohë, top diplomati i State Departamentit për çështjet e Europës, Wes Mitchell, në Amerikë, ka dhënë dorëheqje. Gazeta Amerikane Washington Post raporton se ky vendim i Mitchellit ka tronditur administratën e Donald Trumpit. Në letrën e dorëheqjes të cilën ja ka dorëzuar sekretari Pompeo, Mitchell ka thënë se arsyet janë personale dhe profesionale. Ai më tej në letër tregon që duhet vazhdojë aleanca transatlantike, por që po largohet nga detyra për t'u përkushtuar familjes së tij. Sipas Mitchellit, kjo dorëheqje nuk është protestë ndaj administratës, edhe pse gazeta Washington Post e konsideron till. Marë parasysh lëvizjet e fundit të mëdha në administratën e presidentin Trump, Mitchell ka qenë i kyçur dhe në dialogun e Kosovës me Serbinë. Ndërkohë, presidenti është më tha që ka udhëtuar sot për në Davos të Zvicrës, ku po mbat forumi ekonomik botëror, në të cilin po do të marrin pjesë edhe liderët e vendeve më të fuqishme të botës. Të udhëtim të tha që te kanë konfirmuar për Klan Kosovën nga presidenca, të cilët thanë se së shpeti do të ndanë detaje rreth pjesëmarrjes së shefit shtetit në këtë ngjarje. Gjithsej forumi pret tradicionalisht rreth 2500 pjesëmarrës që vijnë nga më shumë se 100 vende ndryshme të botës. Në këtë forum botëror do të jenë edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Në këtë ngjarje Vučić do të takohet me kancelaren gjermane Angela Merkel. Mediat serbe raportojnë se gjatë takimit Vučić dhe Merkel do të diskutohet për Kosovën, ekonominë dhe integrimin evropian. Dialogu Kosovë-Serbi ishte teme ligjeratës e profesorit të së drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Cambridge-it Mark Weller, që e mbajti në UBT. Tani që Kosova ka hyrë në fazën finale të bisedimeve me Serbinë, Weller tha para studentëve dhe profesorëve se statusi i saj është i padiskutueshëm, pavarësisht negociatave që po bën me shtetin fqi dhe se shembulli i Kosovës është krejt ndryshe nga rastet e popujve tjerë. Ai tregoi se shenjat e para se Kosova do të shkëputet nga ish Jugosllavia ishin pikërisht në konferencën e thirrë nga mbretëresha Elizabeth në Londër, ku fol për shpërbërjen e ish Jugosllavisë. Profesori Weller ishte vetë i pranishëm në këtë konferencë dhe gjithë të tjerat kur bëj fjalë për shtetin e Kosovës, ai tha se pasi ndërkombëtare vazhdimisht e ka përkrahur Kosovën, por kjo e fundit nuk ka qenë shumë e afti për fatësoj interesat e veta shtetërore dhe se me mangësit më të mëdha kanë qenë aspektin politik dhe pjesa tjetër e ligjeratës ishte e mbyllur për media. Plasim tani për arsim. Greva në këtë sektor u thye nga dy shkolla në Deçan. Drejtues të kësaj komune thanë se pati edhe shumë institucione arsimore që mbajtën mësim, por kjo u mohua nga zbashku. Në këtë komunë që sot zgjodhi kryetarin e ri pas dorëheqjes së paraardhësit të tij. Shkollat heronjt e Dogazhinit e dëshmorët e Vokshit i ftuan nxënësit përmes Facebookut që të martën të vinë në mësim. Këto dy institucione arsimore, njëra në Glogjani, tjetra në Pobërzh, thyen greven e zbashkut. Ky veprim e gëzoi fort një prind. Ma mirë si ja ka fillu mësimi se sa më majë që shkanaj dhe i tash. Su qaj e pa i zavëncu këtu orës është. Kryetari komunës e Deçanit, Bashkim Ramose, i tha se veç këtyre dyjave ka pasur edhe shkolla tjera që e filluan mësimin. Kem pas shkolla që kanë punuar orar plot, prej orës 8 deri në orën 11 kur edhe e përfundojnë procesin mësimor. Kem pas shkolla që kanë mbajt 2 orë ose 3 orë dhe kanë ndërprerë procesin mësimor, po kështu në ditën e nesërme si do të procedojmë dhe si do të vazhdojmë. Por këto po i mohon Kadri Tahir Ukaj, i cili të martën u zgjodh kryetari i bashkut në këtë komunë pas dorëheqjes së Abdullah Lataj. Ai nuk deshi të flasë para kamerës, por vetëm konfirmoi se nga 19 shkolla vetëm 2 mbajtën mësim. Pse ndodhi që vetëm këto shkolla t'i hapin dyert për nxënësit, sharrim ka kryetari Ramosaj. Të mos i kanë dalë nga takimi, kanë folë maletësisht mes veti ose kanë orë deri në shtatë të nëjë mos marveshje, gjatë që mas një orë jam informu vetë prej kryetarit të sindikatës, profesorit ndërrum, zotit Abdullah Lata, që a i ka ebë dorëheqjet parëvokueshme. Ndërko, i dorëheqëri Lata i përmes telefonit i tha klanit se arsyet e largimit janë morale e shëndetsore. Ndërkaq, zbashku i Deçanit me kryetarin e ri kanë vazhduar respektimin e vendimit në qendër që greva të vazhdoj. Nga në tjetër, kryetari i zbashkut Rahman Jeshari thotë se informacionet që ata kanë nga terreni flasin ndryshe, sipas tij kërkesat e vazhdueshme të kryetarëve të komunave janë plotësisht të paarsyeshme pasi që ata nuk duhet pyetën për këtë çështje, derisa ka shtuar se nuk e kanë ndërmend ta ndërpresin grevën
derisa qeveria ta përmirësoi ofertën e tyre. Ndryshe sipas vendimit të fundit të qeverisë dhe pajtimit të komisionit parlamentar, në gjithë sistemin arsimor parauniversitar pagat e mësimdhënësve rriten për 48 euro duke u bazuar në pagën aktuale që kanë. Vazhdimi i grevës së mësimdhënësve ka bërë që nxënësit ta kalojnë kohën me kurse private e lojra, derisa edhe vetë mësuesit fëmijët po duhet i marrin me vete, pas edhe qertët janë bashkuar thirrjes së bashkut. Kohë të lirë kanë mjaft, prandaj pas kursit të gjuhës angleze u ndalën të luajnë me borë. Kam qenë kurs edhe të shkum shpi. Ani pse mësimin e rregullt nuk po e mbajnë, fëmijët po thonë se po ndjekin kurset private. Të morten edhe tajtën për shkrim gorca, tonën, të morten edhe të mërkurën për lujë. Me gjitha të këtyre nxënësve të shkollës Gjergj Fishta, po mungon mësimi. Shumë, kam morë modhi për shkurë se po kam qef mi për shukë, shuqet, mësusën. Por kjo nuk duket se do të ndodhë shpet, derisa mësuesit e tyre janë në grevë. Disa nga ta pjesë të sa i kanë bërë edhe fëmijët, pasi edhe kopshtet publike kanë mbyllur dyert për të veçlit. Në shtëpis ka me kanela. Në këto rrethana edhe mësimdhënësit po kërkojnë që kjo situatë të marë fund. Por si pas tyre epilogun kësaj duhet t'ja japë qeveria duke plotësuar kërkesat e zbashkut. Personalisht, pa u realizu kurs që kësha fillu punës. Personalisht, gjithmonë po flasë në vetën e partë të mbritjes unë. Madje ata shpresojnë që mësimi të fillojë së shpejti, pasi kjo gjendje po ua përkujton kohën e para luftës. Sot kur erdha në shkollë, do thotë me shpresën që veç do të fillojë, do të ngjallen rrugët, nuk më ke këndshëm ajo kushtimisht më thonë vdekshmëria e rrugëve. Sigurisht që fëmijët veç janë të etshëm. Ndryshe greva do të vazhdojë edhe të mërkurën, pasi oferta e qeverisë nga zbashku u konsiderua e ulët. Shefi grupit parlamentar LDK-s Abdullah Hoti tha se koalicioni PAN gjatë zgjedhjeve u ka premtuar arsimtarëve se do të rris pagat për 30%, sa tash po i kërkon që të ndalin grevën. Hoti thotë se ai premtim ka qenë veç mashtrim elektoral, ndërsa kërkoi që të merret parasysh kërkesat e përfaqësuesve të arsimtarëve. Sipas tij, ministri i financave, kërkesat e zbashkut janë me vend, pasi ata po kërkojnë që të rritet koeficienti dhe jo pagat. Ai thotë se zgjidhja e kësaj situate është e thjeshtë, qeveria ta anuloi vendimin për dyfishimin e pagës për vete dhe projektligji i pagave të tërhiqet dhe të rishkruhet në konsultim me arsimtarët, mjekët, shërbyes civil, policinë, zjarfiksit, doganierët, inspektor tatimor, komuna dhe sektor të tjerë. Grevës në arsim janë bashkuar edhe Universiteti Prishtinës, cili po rrezikon që t'ua hub studentëve afatin e janarit. Kjo nuk po mirëpritet as pak nga këta të fundit. Dyert që qojnë në administratën e Fakultetit Ekonomiko-Juridik të UP-s janë mbyllur. Nga aty studentët nuk mund të marrin asnjë shërbim. Kësisoj, ata nuk do të mund të nështrojnë as provimeve të paraqitura në fillim të janarit. Në momentin kër edhe administrata është grevna, profesorët nuk mujnë me mbajt provimin pa administrat. Administrata e publikon listet, administrata merret me provime, me paraqitje, me kretë që ka kohë të bëjë me përgatitjet, provimet i kryjnë administrata, profesori vetëm e mban provimin. Por dekani ekonomikut, Budë Dedaj, thotë se duhet gjetur një zgjidhje që të mos dëmtohen studentët. Të na ka përfundu semestri dhe tash është periudha e provimeve. Kjo është periudha e cila atakon të krejt studentash, sepse ata e kanë kry ligjëratën dhe tash pritet me nështru provimeve. Zgjidhje për këtë problem po kërkojnë edhe vetë studentët. Ka shumë student që jenë përgatit pikrish për këtu data dhe në që fësa të ushtyjen, ndikojnë edhe pasaj në procesin tjetër të ligjërata. Por diçka e tillë nuk pritet të ndodhë, pasi mësimdhënësit janë në grevë, ndërsa menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës nuk ka fuqi për të ndikuar diçka në këtë situatë. Studentët me drejt kërkojnë që të shtrohen provimeve, me që tash është koha për ata kur fillon afati i provimeve të tyre. Nga ana tjetër, po ashtu sindikata ka argumentet e veta që ka kërkuar që të mos punojnë për arsimtarët edhe stafi administrativ i universitetit. Bashkëngjitja e UP-s në grevën e zbashkut po konsiderohet e papranueshme edhe nga organizata Unioni i Studentëve Pro-Evropian, e cila përmes një komunikate kërkoi që universiteti t'i kthehet jetës normale, në mënyrë që studentët të mos bëhen viktime interesave të ngushta politike. Sipas USP-s, humbja e afatit të janarit do të thotë shumë, prandaj do të ndjekin të gjitha rrugët demokratike që kjo mos të ndodhë.
Pak naci sot kanë shfaqur para komunës së Prishtinës pontor teknik të shkollave, qendrës së mjekësisë familjare dhe disa institucione të tjera për mos pagesë të rrogave. Ata refuzuan që takojnë në kryetarin e komunës duke kërkuar që këtë problem duan që ta flasin direkt me Shpend Ahmetin. Para objektit të komunës së Prishtinës erdhën të bashkuar. Punëtorët teknik të disa shkollave në kryeqytet, ata të sigurimit dhe pastrimit në qendrat mjekësore familjare të komunës së Prishtinës, shprehen pakënaqësinë të martën për mos pagesën për i 4% të rritjes së pagave. Sipas sindikatës, kjo protest erdhi për shkak të mos implementimit të ligjit për kryeqytetin, i cili obligon që këta punëtorë t'i kthejnë në menaxhimin e buxhetit. Kërkojmë që sa më shpejt të implementohet kjo ligj të cilin veç është i aprovuam. Për ndryshe, këta punëtore kanë obligim që komunat të paguaj edhe 4% simbas rritjes cilët në sektorin publik, është bërë rritja e paga vitin e kalum, që nga një janari viti 2018, komuna e Prishtinës ka vendim, ka marveshje me sindikatën dhe u dashtë të paguaj që nga një janari vitit kalum. Këta të fundit uftua në takim me kryetarin. Mirë po brenda i pritin në kryetarin Silin Pacolli. Punëtorët refuzuan takimin me të. Garancionet për kthyerje në komunë dhe për pagesë e domi vetëm nga kryetari i komunës Prishtinës, asë si dikush tjetër. E nga lënja në sektorin privat nga komuna, punëtorët thonë se po pësojnë shumë. Ata të cilët nuk kena pasë në gjafë shumë në komunë, në kanë qitë sektorin privat. Ata të vetë i kanë lënën aty. Jem të këtë trajtumë edhe pe kompanive, edhe pe komunës, edhe pe gjithve. Disa nga protestuesit shtuan se akoma nuk e kanë marrë pagën e 12 të vitit e kaluar dhe se kontributet nuk u janë paguar. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli kërkoi që të zvogëlohet paga nga koeficienti 11.99, sipas koeficientit 11, Veseli merr pagë prej 2.629 euro, ndërsa në koeficientin 9 ai pritet të ketë pagë prej 2.151 euro, që i bie 478 euro më pak. Ai ka dërguar një letër Komisionit për Administratë Publike përmes së cilës i kërkon që në kuadër të shqyrtimit të ligjit për paga, koeficienti i pagës së kryetarit të kuvendit të zbresë në 9. Sipas kjo kërkesë është një hap i rëndësishëm në kuadër të reformës së përgjithshme të administratës publike, nivelizimit të pagave dhe akomodimit të përmbushjes së kërkesave të sektorëve ndryshëm në mënyrë që të ruhet stabiliteti buxhetor. Zvoglimi i pagës së kryetarit të kuvendit nuk kupton dhe zvoglimin e pagës së deputetëve, pasi çdo zvoglim i koeficientit ka efekt zinxhiror. Disa kandidat për pjesëtar të shërbimit korrektues Kosovës nuk po kërkojnë paga më të larta, por po ankohen se konkursin në të cilin aplikuan u manipulua. Sa kanë Ministrinë e Drejtësisë, por fillimisht u duhet të bashkohen. Këta kandidat që nuk arritën të bën gardian në burgun e Gjilani dhe atë të sigurisë së lartë në Gërdoc, pretendojnë që procesi i rekrutimit ishte i manipuluar. Për këtë arsye, edhe protestuan të martën. Na sot nuk jemi vetëm komunës studiës, jemi prej krejt territorit të Kosovës. Të gjithë kandidatët, ata të cilët i kanë kalu testet, ju ka bërë padrejtësi, kemi ardhur me kërku drejtën tonë. Sipas tyre, poshtë që nuk patën përparësi punësimin në rajonet nga vinë, ata edhe u diskriminuan. Pragu për me kalu testin ka qenë 70%. Dhe me thonë, du me arritë shkollën 70%, ndërsa ne kemi fakte edhe dëshmi që kjo shkollë nuk është arritë për disa aplikantave me pik 42. Se diçka nuk është në regull me këtë konkurs, mund të shihet edhe në listat e publikuara në faqin e shërbimit korrektues të Kosovës, në të cilat janë 223 aplikues që kaluan testin me shkrim, por që në atë fizik u testuan 6 më shumë, pra 249 kandidat. Kandidati me numrin e aplikacionit 768, ku i ka pasur vetëm 42 pikë në test me shkrim, pra pranohet citoti i dytë me 80.4 pikë përfundimtare. Të pakënaqurit paralajmëruan se nuk do i lënë më kaq këtë punë. Kërkesa jonë është anulimi i konkursit. Ne nuk kena mundal, kena me bo ankesat e avokati i popullit dhe shumë institucionet tjera të drejtësisë. Kemi besim në këtë institucion dhe besojmë se drejtësia në Kosovë duhet të reflektoj. Ky konkurs për 120 pjesëtar të shërbimit korrektues të Kosovës ishte hapur në tetor të 2018-s.
Lidhja Demokratike e Kosovës i ka numëruar ato që i quajnë dështimet të kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti. Arban Abrashi bashkë me grupin e asambleisëve të LDK-s në Prishtinë në një konferencë për media ka thënë se komunës së Prishtinës nga paftësia menaxheriale i kanë humbur 22 milion euro për investime. Sipas Abrashit, tjetër dështim i Shpend Ahmetit janë dhe shërbime shëndetësore, ndërtimet palie dhe numri i madh i drejtorive komunale. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës përmes një komunikate ka njoftuar sot se në klinikën infektive janë raportuar dy vdekje të pacientëve me gripin e llojit influenca A. Sipas institutit, pacientët kanë pasur sëmundje kronike të sistemit kardiovaskular dhe respirator dhe nuk kanë qenë vaksinuar me vaksinën e gripit sezonal. Në njoftim thuhet se nga 1 tetor i vitit shkuar deri sot në këtë institucion janë raportuar gjithsej mbi 18700 raste të dyshimta në grip, mbi 3200 raste me infeksione respiratore akute dhe 19 raste me infeksione të rënda. Numri më i madh i të prekurve raportohet se janë nga komunat e Prishtinës, Prizrenit dhe Podujevës, por asnjëri rast nuk e kalon pragun epidemik. Më tej sqarohet se aktualisht situata epidemiologjike është nën kontroll se përket gripit sezonal. Ndërkohë për një intervenim kirurgjik ka nevojë një fëmijë nga Llabjani i Gjilanit, ai vuan nga sëmundja e mëlçisë, ndërsa shërimi mund të bëhet vetëm jashtë vendit. Për 9 muaj jeto me Rarifi pati 2 operime. Por pavarësisht këtyre intervenimeve në trupin e këtij voglushi nga fshati Llabjan i Novobërdës, rezultuan pa sukses. Ai vuan nga ciroza hepatike që ka të bëjë me sëmundjen e mëlçisë dhe i duhet operim urgjentisht jashtë vendit. Një kanal të mëlçia ka pasur në shelt. Kanë kanalat e mbremshme dhe tjashme. Këtë mbremshme ka pas mirë, po qatë tjashme ka linë, qashtu. Tjallit i vynë transplant i mëlqis. Qështu nga kanë thonë mjekët. Për ndim, familia Arifi i u drejtua Ministrisë së Shëndetësisë. Kjo e fundit i u siguroi një pjesë të hollave. Po kushton Turki 80.000 euro. E neve na i kanë ofru vesh 30.000. Ma shumë së shte i lejushme. Juve ju vynë dhe 50.000. Po, qështu në kam. Nëna e ti nuk ka dëshirë më të madhe se ta shëroj djalin që i lindi pas 4 vajzave. Po ju bëj apel kush të shë që ka mundësi, sot ke mundësi të të në nevojnë. Shami po. Nuk do të largohemi nga Gjirani, shkojmë në fshatin Dobërçan, ku atje një i ri nga ky fshat ka realizuar një projekt fort interesant. E shojmë se çfarë ka bërë ai. Ajo që pa në vendet e perëndimit i la shumë përshtypje. Prandaj Agron Murceli nga fshati Dobërçani Gjilanit vendosi që praktikën e tillë ta sjell edhe në vendlindje. I riu vendosi një këmbimore librash ku njerëzit mund t'i marrin e t'i lexojnë ato, derisa në të njëjtën kohë të lënë një tjetër libër aty. Duke po me një qytet Gjermanis, edhe jam inspiru për isaj, edhe kam fillu e kom regullu vetë, që ta kemi e na, një kemi në bëllot një. Një iniciative tilu pëlqejo shumë bashkë vendasve të ti. Jo e di shumë e bukur edhe shumë e qëllume, por s'ka me bori një stonë, që e ka lëshuë këtë drejtim të ledzimit e përfarimit, por vetëm mas internetit. Librat të cilat janë marrë nga biblioteka e fshatit për banorët e Dobërçanit, bëjnë që edhe koha e pritjes së autobusit më të mos jetë monotone si më parë. Po më lejon kush do libër, më shkoj ku më prit autobusin, më nësh më marr më shfletu diçka më lexu, më nuk kush do më pruni libër më lon. E tër puna për ndërtimin e këmbimorës së librave është bërë nga vetë Murseli. Drejtën thom për 3 ditë kam rregullu edhe dikon krejt 45 herë apo kështu. Ky tha se praktikën e tillë do ta instaloj edhe në qytetin e Gjilanit gjatë ditëve në vazhdim. Dhe për fund po sjell një video që tregon se në qiellin e Prishtinës sot fluturuan shumë sorra. Por për dallim nga herë tjera pas ditën e sot më shpar një numër shumë i madh i këtyre shpesëve duke fluturuar mbi qiellin e kryeqendrës së Kosovës.
Për para fundit, po lexojmë dhe një lajm të fundit që ka arritur në Klan Kosova, është fjala për dorëheqjen e ish diplomatit të State Departamentit Amerikan për çështjet e Evropës, Wes Mitchell. Klan Kosova ka mësuar se atij janë ofruar dy mundësi që të jetë ambasador i shtetit të Amerikës në Londër apo Bruksel, dhe tani ka mbetur vetëm atij që të zgjedhë se në cilin qytet të kryeqendrave të dy kryeqendrave kryesore të Evropës do të zgjedhë. Ndërkohë kujtojmë se Mitchell ka qenë gjithashtu i kyçur direkt dhe në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Sonte ndoqet. Kryeparlamentari Kadri Veseli dhe kryeministri Ramush Haradinaj nuk ju bindën ambasadorët amerikan Philip Kostner për të hequr taksa, megjithatë thanë se ishte takim konstruktiv. 105 minatorë të Stan Tërkut mbetën gojuar në minierë për gati 6 orë për shkak të djegjes së trafos, ata shpëtuan nga papasoja, ndonse minatorët më të vjetër në moshë patën vështirësi. Pas pak ndiqni sport në orën 21 pret të zona B, ku temë sonde do tjetë greva e zbashku, dhe për më shumë keni portalin nga kosova.tv, si dhe në gjenë në përjetët sociale. Faleminderit që zëshodhë Klan Kosova për të informuar, edicioni rallë që pret në orën 23. Mirupafshim.